dhe pastaj aty. Po këtu në pjesën e parë nuk kemi mujt me u dakordu në bisedimet me zotin Kurti edhe me partitë e tjera. Nëse i te i kalojnë këto dhe muj ma mull. Po Armal, unë e kom veç një problem rënë qëtë matematikë. Që ki pas me u marrë vesh, kuaj të i ke nuk jetë amën ti për mu. Sa i të i ke ty si LDK, të i ke unë dhe ti nuk jena 84, 85, 86. S'ki pas asë qka folë për parime me të kur si konë tamam për të. Pajtona, ashtu e ka thonë aji, gjatë deklaratave, por numrat matematik nga kanë regu që kanë qenë 81 vota. Ti nuk ju kanë dukt mjaftushme, sepse e ka spjegu këta me idenë që mundet me mungu një, por kanë qenë 81 numra. Edhe unë mendoj që kemi mujtë mës me shku. Këto fjallë që për i përzit Kurti na e kemi thonë atëherë, vetëm më dashtë mullë dhe më marrë vesh. Po kuraj e ka qitë Glau Konjuftë që në kandidat për president, e ka qitë pasi që nuk e në qitë asë një emën tjetër. Po se s'ka dashtë, s'ka lon me qitë emër. Nuk ka dhonë mundësi me qitë emër. Ka thonë si keni asë në nëshkrime si ju ka votu populli thike. Si ju ka dhonë populli thike mundësini. Keni deklaratat e tina kur thike për bes populli veç 15 ja u ka dhonë. Qysh me qitë në emër na me 15 nëshkrime o lëpshin 30. Po edhe 15 ajo koni gatë shumë ju jap juve. Veç me qitë një. Po, o koni gatë shumë e t'i dhonë në nëshkrimet, sa mja boti numrat që aj me zgjedh prap Glau Konjuftë president. Sa me qëtin lojnë e regulorës, po veç atër mosu, i ka qeni gatshëm. Ka qeni gatshëm. Me t'ja 15 vota për... Jo vota, në nëshkrime. Po sa me qëti në zgjedhje të presidentit, në proces, edhe pastaj me barë Glau Konjuftë president. Po kjo është, të më thonë, e fmite kanë kuptu këtë sen, nuk kena mujt na me lujt një loj që fmite e kanë deshifru. Ka qenë thjesht. Edhe pas asaj jemi ullë prap në bisedime, edhe pas vendime gjykatës kushtetuese, prap kemi thonë, ok, hajde e gjejmë një zgjidhje, të cilën po e themi sot, ne nuk kemi dalë pi aty në binarve, edhe nuk do me thonë që do të gjendet kjo, nësaj insiston në pushtet absolut, ne nuk mundesh me na mështet për muri me na thonë po du pushtet absolut. Po Feride Rushitja o pushtet absolut. Për derison nuk ka marveshje, është pushtet absolut. Për derison, na nuk e di... A ma të regon një marveshje që e keni bo në 2021 për Vjosa Osmanin? Jo, se nuk e di, për bes. Nuk ka pas marveshje. Po nuk ka pas asë të marveshje. Për derison, ti me zonë Feride, nuk e marvesh që prokuroria du të me nejt e pa kapun, që OKI-a, shërbime diplomatike, aleancat, kejt, atëre si nuk është që... Po nuk e ki pasas në 2021 me Vjosa Osmanin, se nuk ta ka dekretu kryeprokurorin e shtetit. Mirë dhe ti atëhere ke bo si LDK, një kauz që ke thonë, okej, nuk po dojna mi bloku institucionet, po e ke po që kanë bo. E tash me ilon prap me vazhdu qatë avaza, par bes nuk mujna. Nuk mujna na kanë votu populli me thonë, ti dush me mbrojt... A ka bo me Vjosa Osmanin bashkë ka bo? Turna? A ka bo bashkë me Vjosa Osmanin? Qa ka bo, 5 vjetë, me sistem drejtësisë? Unë jëmë konë për bes, analist njëtësio, edhe i kom pas kritikat për bes tash po të pës, a ka bo me Vjosa Osmanin cilin tash i keni kandidatë për president? Presidente? Shumë gjana cilat ka ndodhë në atë kohë, unë e kom kritiku bashkë me ty, me po aqë fuqisa ku mujtë. A kritikon edhe tash? A është Vjosa Osmani kandidatë e LDK-s për president, nëse të soka është me rujt prokurorin, e kjo se ka rujt. Kjo me 2 durët i ka një mu Albin Kurtit, me ka prokurorin atë sa ka mujtë. Jo, krye prokurori nuk është... Nuk është emru, po që tërka e ka që durët, me gjykatës, me këshile, me gjitha, me AKI, me krejt, me emrimet në AKI, gjithë ka ja ka borrash. Krye prokurori nuk është emru fare. Ajo është problemi, po kjo është problemi. Jo gabim, po shkeli e ronë. Për mendimin hem ka qenë gabim, mos emrimi krye prokurori. Tash, në sezonja Osmani, është tërhjek dhe i ka pa gabimet e sajtë, sa ti ka spjegua jo vetë, ma mirë se unë, se unë s'kom qenë mrena. Edhe ka vendos më u këthy në partin LDK. Jo, për LDK është problem tjetër, po a është kandidatë për president pyta? Se ashtu ka ingo. Në listën zgjedhore kemi kandidu me zonë Osmani kandidatë për president. Okej.